Manon, zem, kjera, kavarime sa, zem, nuk jose ku shumë në shkavar, nuk jose të kryplojme. I lune e mikrofonë, kërë kërë jashtë dojnë mi. Fjorant, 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 Ti më fituru sa çet kim. Allah i levi bukra këtu çka po. Ordisa. Vetëm pak gzem, gzem, vetëm pak. Këtu çka i pam tash janë pamje ekskluzive, të cilat nuk janë transmetuar herat. Unë nuk e di ku po mendoni që jeni ardh. Pasart, luft, nuk e di, seriozisht nuk e di çka jeni tu bu. Apo fituron, hajde del, çëm prajmi, hajde apo ja fer. Rinesa, a? Apo ja fer. Rinesa. Ordis. Rinesa. Avla. Po. Je, je tu e te prun. Je tu e te pru. Po e din. Po e din, nëse e din duash me, me unal pak. Ju tregova po. Që jemi këtu për me diskutu. Jemi tu mundu me zgjidh diçka. Nëse vazhdoni kështu me bërtit, moj vish mi u thonë që ta shtinuatën e mirë, edhe vazhdoni ju luft bani atë. Veç nuk besi që ka me përfundu mirë për rasionin prej juve. A jeni të dashme u përjashtu atë që ka o puna? Florent? Por diso? A jeni të dashme u përjashtu? Ju por diso në kështë? Jo, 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 nuk du as një arsyetim për atë gjithë që ti e ke bo. Aq ma pak, do më thonë të e pas për asysh që jeni në mujtë shajtë Ramazanit, jeni ullë me ungër iftar, edhe me bo sjellje tilla nuk është as pak e tolerushme. Qka po mendon, Florent, që jetu bo? Unë i përjashtonë në lërësht. Jo, jo. Qka e tu mendu që jetu bo? Unë i lërësht përjashtonë, po është shazotin bo. Apo duket, Florent, veç nalio dhe të regom, a duket që është gjasti bukur aja që e ke bo? Edhe plus që kja qka jetu bo që ta është në vend se me kërku falje? Apo mendon... përjashtonë në lërësht, po është shazotin? Jo, jo, nuk është kjo qka, nuk është qka, qka e natu dashme një prej teje. Përjashtonë, si... Florent, të lutem hajde në dhomën e kuqe. Florent. Ordisa. Mas pare, a ki mikrofon? Po, që? Okej. Okay. Eshtë ta në këshiri ku? Jo, jo, mirë, mirë, nuk na, nuk na nevojit e taj. A mu i me di qka ki? Florent. Jo, me emocionum shumë. Për qka hi e emocionum shumë? Florent. Por disa. A nuk jetu mujt me, me përbalu me izolimin a qka jo, është probleme? Jo, përbaluna, po... E qka ki, pra? Qka kena ato sjellje që i pa më në klep? Unë publikisht i kërkoj fole kërë. Pse, pse ki nevoj me, me reagu për debate dikuj tjetër? Asë nuk ishe i përfshim. Unë në kështë ongër buk. Këtë ongër buk. Kështë ongër buk, dhe është akumë në të qëtësia, pëtën? Po. Edhe e rriti zonë e rriti shumë, dhe është akumë në që me qëtësi, dhe është të buk, pëtën? Edhe e thë piskat, këtë njësi piskat, anë i mërsh... gotën e gjujtë, anë i qështu. A i të e kuptu që është shumë gjasti ka që ka ke bote? E di. Sjellje tila nuk pranohen në këtë format. Nuk doj me pa dhun. Zbesë që, nuk besë që e ardhë të për me shfaq dhun, Florent. Së më për dhun, e ardhë disa. Nuk e ardhë për dhun, pra. Pse po nga të regon atë Florentin agresiv që nuk dojmë kërkush me e pa? Smurët. Florent. Së më du me folë të shkapo. Florent, nuk është tash momente. E kuptoj, e di qka e ka do në me tregu, por nuk është tash momente. Kemi me pas mundësi tjetër, me dëgju. Ok, më falë në shumë. Unë presë prej teje, një kërkim falje,
Okej. Tu ja drejtu gëzimet. Sepse ai gjas që ke bë, jo veç gëzimet, po kret banorëve aty edhe kret publikut. Okej. Sepse në fund fundit jeni këndu ongër i ftar. Por disa. T'lutem, kthehemi në dhomën e ditës. Hajde.